O, sa bukur veri me jetu në Norvegji, po të në kjo realiteti, hala ka shumë mirë pa i qesu. Do të shku me hek borën. Do me dhëmë prom veç shumë pak karo burë. Come away. Mi pastru rrugt, po veç kjerën për borës, sa denojnë me vozit kjerën me borë. Ja. Si roni prom, se di shka pat, nuk do e kemi flejt, të ne e kom dhonë do brufen, njerë e kish pas veshin e koq. A më ja preksha veshin, nuk i dhëm ke heq, se thash mos ku morë në infekcion të veshit. E, ja dhash brufenin flejti, ta më disa u bonën 6 orë, ta na u qu tu kajt, tash apet, ta më në bonën 6 orë, ja u qu tu kajt. Ku me ditë garant na i dhama na i sen, ti dhimt. Ah, që s'di se dihet jam të dosh mi bo do avokado pasta. Do mi thonë do shpageta me avokado. Në blender me do si sene. Pritoj mi shpjegu. O, hiq jam tripa të mira sot diçka. S'jam të pas energji pozitive, më duket kam me marrë periodat frik. E të në ti më lo. Të është e veç pak a që që e kom ble ma frika. Se dja e kom pas që të hudër ma mate, a e kom ble frik. A e kam një tjetër. Një një orë kom nejt veç tu latë në katë, tash e kom qitat kremën që e kom ble djena se keni po vlogin e fundit që e kom qit për mi bo fluk dredha. E, sot hic jam e motivume, hic jam tripa për sen. Edhe më mërmendja që arsyeja është që hormonat, se tash edhe pak garant nesër, më vinë periodat, qysh se janë të pas as vullnet me menu çka me hangër, as çka me ble me hangër, po tash s'kam qare pa i bo fëmijëve diçka me hangër. E dita se si t'jam qështu, a din pa qef e di që janë të marrë periodat, po e kam edhe një aplikacion që e qet kur më vinë, po ka njerë atë mundet më kone pasakt, po tash më kanë ardhë edhe plus që shkam shumë probleme me periodat, shumë dhem kej trupi. Menova që veç vet, apo din jam të pritu, a me përime kokë në kon e lodh psiqikisht e fizikisht sot. Ja, veç jam shtri qëtu. Të hongër. Ku pa? Por si do tash do buk McDonald's. Se ku po jam të moj diçka. Ti shti veç do shishe. Që në rrugën. Nesër inshallah jam pak ma mirë edhe moj me fshi pak kështu. Ashtu edhe që tash e ke këto sene. Po njerë të shti si rënë do shishe me lo. Mirë mëngjes vlogi. Plani sot është me shku dhe me një market ku ka kështu plot sene, ka tesha, ushqim, lujna. Me këshyrë me ble naj sen. E, kam nevoj me ble tampona e qumsht, kështu janë kryesorja sene tjera, veç qështë në utekën. E ka shumë tesha ku mblo, edhe asë një tesh nuk është e shtime në për vend. Do të me shku tash edhe pak poshtë, me ja nis këtë dale, diçka bële me qitë në vend, po njerë jam të lëshu edhe një maqinë. Ja. Mama, që kjo? Ka po. E plejam për kim. Unë pe kuptoj që asë një fazë nuk është e lehtë me fëmi, gjithë vinë probleme tjera, sa ma dhe e madhe fëmija, sa ma problemet e mëdhaja. Po, bile, për shembull tash, unë kam shku në market. Besa që shkoj market, do të me njek, dy fëmi, me t'ja ndru pampesin, me t'ja vesh ato, këto, jo s'pe du këto, jo s'po du kështu më vesh. Do me thonë, veç për me shku në market i kam 100 telashe një herë. E që to, si të rritet fëmija vet, që veshen vet, edhe të rona në fakt din mo vesh vet, po s'po don, nuk e di shka i ka kap, nuk po don një moth çizmet, nuk po don ato, nuk po don këto. Do me thënë, ka shumë punë veç për me shku dhe i market. Leje mo të në mi hyp në për ulëse veturës, tjerët veturës, që janë nisa me vull me gramatik të sretë. Që të shto me thonë? Po, edhe mi hyp, mi zhdryp, mi lidh, mi nxjerr, të me shku market, mi hyp në kolicë të marketit, canet, bla bla bla. Ja, e besoj si të rritëm pak të në shumë alet. Që kur bile veshën vet, hypin kerr vet, zhdrypin vet. Hecin nëpër market shlirë, kështu pa kap një qinsane, pa thyu diçka. Ja, që të fazë jam të prit, edhe nuk më ka met edhe shumë, shumë, shumë. Se tash truna u t'i bo 3 vjet, si runi një vjet e gjys. Po më doke që atë fazën ma të keqe, i gati e kom kalu, kështu që, ja, go Adri. Aha. Mos të harroj për shka kom ardhë. Këtu ka shka mas, po të qysh s'po kam nerva. Me kështu që tash se që të policë në ekstrem e ronë më shty. Po me rëndësi më knaq fëmija. Hello vlogi. Tash po nina të qysh pak ma mirë, se të qysh ditët, të qysh, të qysh. Ditët ma të këqija ose ma të vështira, më duken gjithë një, dy ditë para se më marrë perioda edhe qaj e dita e parë. Kur të më vinë, se të na kur t'i kam, ma nuk jam shumë depresive. Sot kam ma shumë energji. Jena konë. S'kom pas për bateri me inqizu diçka, po kom drejtu ka pak, a din pak, do sa ne kom hek qëtu. Në maqinë me tesha jam këtu la, teshat poshtë gati gjysën i kom hek, edhe i kom bo supë. Shtë e gue mrena njeri. I kom bo supë sironit edhe trunës. Sironi o të hangë që të. Mama, mama, hak. S'ki hak. Shko ku më qaj? Presoj mas pore që jeni të lumtur, që jam ma aktive tash, jam të postu vloga ma shpesh, nashta nuk janë shumë të zgjatë, si ma herët që i postojsha 40 minuta, po bele pi postoj 3-4 vloga në javë, nuk e di a ka me vazhdu qështu, po bele një dy vloga çdo javë, jam e sigurt që po du me vazhdu. Qëto veç jam të fshika pak. Truna e ka ble do slime, i ka po në për YouTube, edhe që sot u ma përmen, do me marru vet edhe do janë konë të gatshme. Unë një herë veç të të gatshme pe jap me lusë, po pritoj. Me ndrejsh tash qëto një tjetër. Nuk e di a kam veç unë kësi njerëz në jetë, a keni edhe ju do njerëz në jetë që veç ju qesin pi taktit, a dhe shumë mirë mora motivime me fshi pak me drejtu, të na më thirrë dikush me më vetë për diçka. Edhe, o, ku shumë i urej ka njerë këtu sene të kota edhe lafet e njerëzve, o, ta din, për shembull kur dikush thot, ka me bo kështu, ka me bo ashtu, ose bane, ose mos ma thi mua me më thirrë. Edhe me ma prish mu pak, më vynë me ma prish disponimin, ose me ma hubu motivimin. E tash, të qysh, sen mos bona, as si qëtina, end maqinë, që to shta me bo, shishet nuk ishtina maqinë, as tironi s'ka flejt. Po nejse, po dim nuk ka kaq dramatike. Se tash të i thonë se në ose bona ato këto tash me i bo apet, po du me thonë, deri tash i kisha kry këtë këto sene edhe kisha mujt më ulë qëto me këqyr një serial, whatever, a dhe me pushu pak. Ja. Me ju kallzu drejt, ka një herë e shoh që trona o të bo një sherr, po bëli po tham, okej, tash atë më lonë rahat, më i me nejt pak, të bo diçka që kam nevojë, edhe veç e lo, se tham hajt, se më i me fshi më vonë, dono, kur ka motivim. Mama for slime. Ai më fal ti aty në alta peshe. Hmm? Që? Këm fol. Dhe kam boshaj, nane. I kum sortirat plot do tesha të fmive me, do me thënë ke qëtu janë 0 2 3 muj e tash kam i qitë qëto sene me shy sa sene janë edhe me e qitë një qmim edhe mi shit se shumë po më zojnë vanë pa lidhe kot. Sot se di që ka ndodhë Sironit në 5 i ka dollë gjume. Je. Tana ja kom bo një qomsht, jam shtri apet më flejt, kës s'kish flejt më, të më thënë tash është 6 të diçka, 6 të qisë. Erdhë në salon, janë që më pak e thume. E kesh të po një andër shumë që ditshme që tash pak para se më gjumë. E, më kish dalë pi hunës një copë si plastika, silikon, që ka që. Jam të dosh me e bo një qaj, po jam të pritu edhe më qu. Pika ushët. Ta loj pak që të ftyrë, t'i lidhi flokt. Ta qes pak që atë pomodin e mirë që e kum blen. Edhe të nëse me bojë mëngjes, nëse se jam mësu më të më qu ka qerë, dy qysh që të më do, si kur qysh. Ani më pas. A po dukna pak ma mirë? Tash jam të e bo do me mëngjes. I kam do kësi waffle i komplet ha, të gatshme, do më thënë veç kam i nxin në air air fryer, edhe do vezë t'i boj. Ta në ta këshirimi që nëjsen. Pra me kom bo do oriz me që është e pasul të koq edhe kësi domate sene, shumë e mirë u bon. E, pak një porcion ja kum shtu sironit mu ngri, do më thonë ai ditë kur pritoj me bo bukë, edhe s'di çka me bo, veç ja shkri që ato, edhe shpesh e bëj këtë sen nëse kam, kom pa shumë ushqim, në vend që me gju, se edhe shpesh më bje me gju, në vend që me gju të na e lo një porcion për naj ditë që shto e ngri në friz. Që të ditë duhet me përdur kohën, me bo një plan çka me hongër, se kur s'po di çka me hongër, të na po mes, e di qysh një farë obligimi është shumë i rëndë për mu me mendu çka me hongër. Se gjithë e kum pas qëtë problem para se me pas fëmijë çka me hongër, po tash e kam edhe problemin që okej, çka muj me hongër une, që mujnë edhe fëmija me hongër. Ja. Që ata po kam qef ma, ma mirë ma herët me menu çka me hongër. Nuk e di sa herë në ditë e fshi këtë pjesën e kuzhinës. Ose atë në salonin, cenët e njëjta, 100 herë në ditë. I fshi, ani mo kjo maqinë. Po bile po tham shyqyr që e kam maqinën, se në Kosovë që jam kam me një banesë me qera, s'kum pas maqinë ku, ku kesh të lujt kejt. Gati kur asen si lojsha mo, të na pritojsha dhe me bo buk, se s'pritojsha mi lo end, ku ku të merë. Do me thonë apet jam tash falenderuse për këtë maqinë. Okej, tash të qes edhe t'ja, ja, t'ja qes edhe vetës pak më qes më vonë. Që me mujtë edhe me liru që të më shti më qitë. Çdo non e një qëtë problem, një bon fëmijëve diçka me hongër, edhe fëmija nuk janë të hongër që ato që ja ke bo. E ti po thua, ah, i ka gojla, po të një bona mo që ato, po tash do t'apet me shit trunin në funksion me këshirë shka po doj me hongër. Mas një orë ose dy. E, po në veç bukën jam të alon shtut, nëse të runa ka pak, vële ka hongër. Sirone, sot hongër. Edhe pse zakonisht hanë shumë mirë, po ku me ditë. Shka ka, po në mas një orë, dy apet kam ja propozu që to që ja kum bo. Tash kum shku poshtë, jam të këqyrë do sene që sen t'i bo më fëmijëve. I kum sortirat me numra kështu, din 0 din 3 muj, 3 din 6 muj. Edhe i kum qitë do në shitje. Ti heki qafet qëto se shumë janë të më zonë ven. Shpresoj që ju e keni pas një weekend të mirë ose kur do që e shihni këtë video, inshallah jeni të kalu mirë. Unë moj kum hup shpresa që kam e pas banesën e fshimes edhe të nditë më nejt në kom apet diçka po rrit llug. Te one është, nashta që kë... Që kë weekend shqyr, ka shku shpejt. Nesër me mëngjes e ka një termin e sirone të mjeke, me marrë një vakcinë, ka me marrë edhe trunë me veti, tani ma masit krye qaj takimi, ka me qu të dytë në kopsht. Jam lo, ama dyqysh, më duke vetja, që apet po duk në e palomë. Tash jam lo edhe po duk në shumë ma mirë, dyqysh ma e pa që s'po di qysh me shpjegu këtë fenomen. Nuk e di. Nështë edhe për periuda, nështë kur njeri nuk po një, jo nashta po në fakt o që ashtu të e shpjegu, pe kuptoj që që ashtu është, kur nuk nihesh mirë me veten, edhe pamja jo të ndryshon, do me thënë kaq shumë ka kuptim, jo, kaq shumë shka mendon ti, kaq shumë, kaq shumë realiteti jon reflektohet për mendimet që i kena në tru, qëto do shta me thonë kuku, se ku ja nisa me hije me doli. Sot është hona e plot, e do me thonë, kur është hona e plot, përdoret energjia për me i tërhek sanët, për me i tërhek, për me i hek sanët e jetës, atë në veset e këqija ose sanët njerëz që do mi largu për jetës. E tash e kam njetë veç me shkru pak qëto. S'kam ndaj plan konkret, po pak a shumë shka s'po du mo me pas në jetën teme. T'ja nisi me shkru të na vetë shkru në lopsi. Këtë sen e bojsha gjithë ma heret, po tash që një, se di, nështë që një 2 vjetë, s'jam mirë heq me kësi sene. Jo heq, po shumë pak. Me kësi sene spiritualitetit.